Mirë se u gjeta dhe më vjen shumë mirë që pasi kemi ardhur disa herë këtu për të ndjekur punën nga afër, sot vim për t'ju përshëndetur dhe për t'ju uruar me plot gojën t'i gëzoni shtëpitë tuaja. Të cilat, siç ju kemi thënë qysh në fillim, janë tuajat, janë pronë në hipotekë. Ju mund ta trashgoni, mund ta jeni me qira, mund ta shisni, njësoj si të gjithë ata që janë pronar legjitim të shtëpive të tyre. Nuk i keni asnjë detyrim askujt, nuk keni asnjë qindarg për të paguar mbrapsht. Keni vetëm detyrimin që këto borre ti gjelbroni, ti lulzoni, edhe mundësisht mos zieni për ku maron pjesa ime, ku fillon pjesa jote, se i pashi që këto që janë midis shtëpive, s'kan gardë tu. Po nuk u zut për gardin, edhe po e bajtët gjelbrimin si prond për bashkët, dhe i bëni një nder shumë ma fëmive tuaj. Sepse këto janë hapësira që mund bëhen baçe fantastike, ku natyrisht mund mbillni akoma më shumë pemë, edhe pemë frutore, edhe pastaj mund t'i ndani kokër më kokër, ca kuqe, ca blu, si mbas partive që keni këtu. Se i dhash dorë një demokrati aty edhe ishte shumë i mërzitur, se me ndonë dhe shpinë e mora për partia më hiku. E po të ashti, ne shpinë kishim për detyrë dhe shpinë të dhamë. Si që ta kishim premtu, falas, që ta gëzosh bashkë me fëmijët e tu. Partinë nuk kishim detyrë të ta mirëmbanim, edhe shifë e bëjt ashti për parti, shifë mos gjenë i parti tjetër, po zgjede ne derën hape kemi. Edhe kemi dhënë dhe prova që demokratët i mbajnë mirë kur vinë këne, sepse ju japim edhe nga 2 e nga 3 shpia, se kur janë më shumë se sa një kuror, si që ishte kryetari për dës diku në një njësi në fark, që ishin 4 kurora në një shpia u prish nga tërmeti, edhe morën 4 shtëpi. E natyrisht, i ndërtoi qeveria socialiste. Me 4 shtëpi, drodhe nuk ja lexojnë dot votën njëri tjetrit para se me shkuën në votim, kështu që rrëshqet dhe në i vot nga ne, po për te i kësure shakave që janë fakt më shumë se gjysmën të vërtetës, unë dua realisht që t'ju uroj çdo të mirë sot. Edhe më vjen jashtëzakonisht mirë që afro 300 banorë tjerë që nga fëmijët e vegjël deri te gjyshet e gjyshet do të hynë në këto shtëpi. Që siç e shikoni, nuk janë thjesht stre, por janë edhe banesa në një komunitet. Njësoj si në rezortet atyre që janë më të kamur, keni edhe parkingun, kështu që nuk keni nevojë të asë blokoni rrugën, asë i shkoni me makinë këtë dera komshiut. Ashtu si kunder, shumë shpejt do të keni edhe qendrën shëndetësore këtu, edhe kopshtin, i cili është ndërtuar dhe tani thjesht do të përfundoj edhe çerdhen. Dhe pa tjetër që si që dini dhe vetë më mirë se sa që di unë, keni edhe tokën aty ku e kishit në shpit që u prishën nga tërmeti. Se ajo është toka juaj dhe atë nuk jo merë kush. Pra, ajo fjala që ne e patëm thënë në fillim, besoj sot është faktë. Që
nga tërmeti i cili dëmtoi shumë rënd një pjesë të madhe të banorëve në zonat e prekura prej tij, dolëm më të fortë. Sepse të gjitha familjet të cilat humbën shtëpinë sot janë më të pasura faktikisht, sepse kanë prona si këto shtëpi që vlen më shumë se sa ato që humbën. Ashtu si kundër, në këto komunitete kanë shumë më tepër mundësira shërbimi, qoftë për bënd moshuarit, të cilët ja ku e do a kenë qëndën shëndetësore, tre hapa larkë shtëpisë, nuk do kenë nevojë më që të bëjnë kilometra tëra nga një pik diku në pëllësi të kodrave tek qendra më afër shëndetësore, qoftë dhe për prindrit që ja ku i kanë kopshtet dhe çerdhet dhe do i lënë fëmijët aty, janë afër 100 fëmijë këtu që do të kenë kopshtin e çerdhen tek dera e shtëpisë. Pra, familjet tuaja sot janë më të sigurta, për kujdesjen tonë ndjejnë nga do që kthehen syt këtu, dhe sigurisht fal zhvillimit të këtij programi, sot, pavarësisht mundësive ekonomike që kanë, kanë shtëpi me të njëjtat kushte dhe me të njëjtat standarde si ata që kanë mundësi më të mëdha ekonomike. Gjë që nuk do ndodhte dot kur, sikur ne të mos kishim bërë një program i cili të bazoi në parimin që çdo kush që e ka humbur shtëpinë do ta marrë të re në falas. Dhe këtë nuk e bëjnë vendet e tjera. Programet e rindërtimit pas tërmeteve, qoftë në Itali në fshinje, qoftë në Greqi në fshinje, qoftë në Turqi, u ka pasur shumë tërmete dhe ka pasur shumë të tilla, nuk japin shtëpi falas. Japin shtëpi me kredi. Me kredi të buta, pa tjetër, po kredi janë. Edhe sikur 5 lek në muaj, janë 5 lek në muaj. Ne e kemi bërë programin 100% falas. Dhe për këtë arsye, shumë familje, janë i bindur që ka dhe këtu, familje i mbase janë në skemën e ndihmës ekonomike, nuk kanë asnjë nevojë të kenë dhimbje koke se si do shlyhen në shtëpinë me bankat. Shtëpia është e tyre, 100%. Ka disa që thonë që du të ishim bërë më shpejt. Në Itali, edhe në Greqi, të gjithë kanë njerëz njohur, familjar, fëmijë, mund t'i pyesni sa vite kanë familjet të presin, marrin kompensimet dhe të kthehen në shtëpi pas tërmetit. Deri dhe 15 vjet. Italia është një nga 7 fuqit më të mëdha ekonomike të botës, edhe ka akoma sot, mbas 15 vjetësh, 12 vjetësh, 10 vjetësh, familje që jetojnë nëpër kabina. Ne nuk jemi më të fortë, ne nuk jemi më të pasur, ne nuk jemi më të zotë, por ne e ndamë mendjen që rindërtimi do ta bënim më shpejt se të tjerët, dhe pa tjetër falas, pikërisht se nuk jemi më të pasur. Ne akuzohemi shpesh edhe në fakt, për fat keq, ajo shpreha që shpif se diçka do mbetet, edhe në këtë rast provohet që është e suksesshme, shpifja duke përsëritur, sepse një pjesë e njerëzve janë të prirur që ta besojnë më shumë gënjeshtrën se të vërtetën. Ne akuzohemi shpesh që jemi një qeveri që mendon për më të pasurit, jemi një qeveri që mendon për oligarkët e tjerë e tjerë. Por vetëm programi i ndërtim, pa llogaritur të tjerët, është prova më kokëfort për të kundërtën. Sigur ne të ishim një qeveri që mendonte për të pasurit,
Programi I ndërtimit nuk do të ndodhte kështu siç po ndodh. Si një program investimesh fal rritjes së taksave për të pasurit.